gjua dhe kultura shqipe në diaspor. Interesimi për ecurinë e gjuhës së kulturës shqipe në diaspor bashkohet në mediset e Universitetit të Shkodrës, studiues, përfaqësues të institucioneve mësimore kulturore të një grup mësuesish të gjuhës shqipe që punojnë vullnetarisht në diaspor. Drejtuesja e qendrës botimeve për diasporën Mimoza Hysa tha për zërin Amerikës të veçanërisht fëmijët shqiptar që jetojnë diaspor kërkojnë një vëmendje të veçantë për trashëgimin e gjuhës së kulturës shqiptare. Çka është një sfidë mbarkombëtare pasi pjesa më e madhe e shqiptarëve aktualisht jetojnë jashtë kufive të sotëm shtetëror. Ne kemi 5% fëmijëve që mund të vazhdojnë shkollat shqipe. Pra nga 400.000 fëmijë të mundshëm që janë tashmë në migracion, janë vetëm 30.000 që mund ndjekin shkollat shqipe. Pra numri është i vogël. Ka ardhur duke u rritur nga interesimi i dy shteteve, por sfida është e madhe. Nuk është vetëm institucionet. Është e prindërve, e mësuesve së komunitetit shqiptar. Qendra e botimeve për diasporën është ngritur 5 vite më parë, ajo boton dhe shpërndan tekste shkollore në gjuhën shqipe në 23 shtete të botës, sipas një programi të përbashkët me qeverinë e Shqipërisë dhe saj të Kosovës. Zonja Hysa vlersoi tekstin e përbashkët të gjuhës së kulturës